Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. E kanë bajtur të fshet, kjo recet me rozmarin bën mrekulli për shëndetin. Përdorimet mjekësore të rozmarinës datojnë që në lashtësi. Kjo bimë çmohet si mirëbërëse për gjithë organizmin dhe shëndetin e mëlçisë gjithashtu. Këtu do t'ju sillim një kur të shëndetshme dhe krejt efikase për trajtimin e sëmundjeve të mëlçisë, si të përgatisni kurën me rozmarin. Në përgatitjen e kësaj kure ju duhen 14 lugë gjelle me degë të lulëzuara të rozmarinës. Degët të lulëzuara të rozmarinës hidhen në një tenxhere ku keni valuar 1 litër ujë. Ena lihet të mbuluar për 30 minuta dhe më pas kullohet. Kjo kurë rekomandohet që të konsumohet 3 herë në ditë për 1 deri në 2 muaj rresht. Rozmarina për shëndetin e mëlçisë. Mëlçia është organi që pastron dhe largon toksinat e dëmshme nga trupi jon. Në të njëjtën kohë është edhe një nga organet që i duhet më shumë energji për të kryer proceset e saj. Rozmarina është një bimë e fuqishme e cila kryen shumë funksione për organizmin ton. Ajo ndihmon në luftimin e inflamacionit dhe formimin e qelizave të këqija. Por funksioni kryesor është pastrimi i trupit ton nga helmet. Mëlçia është përgjegjëse për prodhimin e një përbërje e cila largon toksinat nga organizmi ynë. Nëse doni që ky proces të përshpejtohet, mund të përdorni rozmarinën në dietën tuaj. Rozmarina rrit përqindjen e ujit që largohet nga trupi ynë dhe me të dhe patogjenët, kriprat e tepërta, toksinat dhe yndyrnat e dëmshme. Rregullon qarkullimin e strukturave biliare. Vaji i rozmarinës arrin të neutralizoj ushqimet me përmbajtje acidi kur ato shpërbëhen në stomak. Nxit funksionin e mëlçisë duke e përshpejtuar ritmin e nxjerrjes jashtë të toksinave nga trupi ynë. Gjethet si të freskëta dhe të thara shërbejnë si një erës për lloje të ndryshme mishrash, suprash apo sallata dhe puresh. Nëse e konsumoni në formën e çajit, mund të trajtojë edhe problemet me tretjen. Mjafton që të shtoni disa gjethe rozmarinë në ujë të nxehtë, ta lini për 5 minuta dhe më pas do të keni një pije të përgatitur plot shije dhe aromë. Historia e çajit të rozmarinës është po aq e lashtë sa edhe vetë bima. Kjo barishte është përdorur që në lashtësi për t'i dhënë njeriut një kujtesë shembullore, kundër mos tretjes, dhimbjeve muskulare dhe problemeve me gjymtyrët. Kjo është arsyeja përse çaji i rozmarinës është shumë i suksesshëm në parandalimin dhe trajtimin e artritit dhe reumatizmës. Kundër mikrobeve dhe baktereve, çaji i rozmarinës është i pasur me substanca që luftojnë mikrobaktere dhe bakteret. Këto përbërës dhe bëjnë çajin ideal kundër disa problemeve me lëkurën. Forcon trurin. Çaji i rozmarinës përmirëson qarkullimin në tru dhe performancën e tij. Ai përmban një ushqyes të quajtur acidi karnosik, që është një antioksidant i fuqishëm që mbron neuronet nga dëmet e shkaktuara prej radikaleve të lira. Kundër aromës së rënd të gojës. Nëse vuani nga aroma e rëndë e gojës dhe pasi e keni larë atë, atëherë duhet të përdorni çaj rozmarine. Pini një gotë me çaj çdo mëngjes përpara se të dilni nga shtëpia dhe thuaj një lamë të mirë erës të keqe të gojës. Personat që kanë irritime të mishrave të dhëmbëve, si pasojë larjes me furçë të fortë, tashmë mund të kenë një zgjidhje. Ndaj rekomandohet që çajin ta konsumojnë me njëherë pasi të kenë larë dhëmbët në mëngjes. Problemet shëndetësore. Çaji i rozmarinës është shumë i mirë për njerëzit që vuajnë nga problemet respiratore. Ai ndihmon kundër bllokimeve të ndryshme, infeksioneve të ftohtit, virozave dhe alergjive. Çaji ndihmon edhe kundër dhimbjeve të kokës që shoqërojnë problemet e rrugëve të frymarrjes.
Çaj rozmarinës përdoret edhe për problemet me mëlçin. Si të përgatis një çaj në rozmarinës? Ju duhet një filxhan me qumësht, një deg rozmarin të tharë, ose një luk gjele me rozmarin të thatë dhe një luk çaj me mjaltë. Ndajini degën e rozmarinës në 4 pjesë, 3 për të cilave. Hidhini në një tenxhere me qumësht dhe lëreni që të zinë së bashku. Hiqeni nga zjarri dhe lëreni të qëndrojnë së bashku për 5 minuta, gjatë të cilave duhet ta përzini lëngun vazhdimisht. Shtypini copat e rozmarinës me lukë që të lëshon një aromë të fortë dhe të çlirojnë vajrat esencial. Shtoni mjaltin dhe çaji është gati. Rozmarina përdoret për mushkrit, depresionin dhe tretjen. Vlerat e përfitimet që marrim nga rozmarina janë të shumta, duke filluar që nga pamja e jashtme deri në organizëm. Kjo bimë aromatike bën pjesë në familjen e mentes, e cila rritet me shumicë në vendin tonë. Zakonisht rozmarina është e njohur për vetit e saj që të thuese, ndaj dhimbjeve të trupit apo përmirësimit të memorjes. Ndikimi në mushkëri. Mushkërit janë vazhdimisht në punë duke thithur oksigjen dhe duke nxjerr jashtë dioksid karboni. Janë organi kryesor që çon oksigjen në gjakë dhe një ndër më të rëndësishmit të organizmit. Nëse përjetoni probleme me mushkërit dhe do të thotë më pak oksigjen për trupin, duke shkaktuar një mori problemesh të tjera shëndetësore. Si pas mjekëve krahas trajtimeve mjekësore, ekzistojnë disa mënyra për të stimuluar futjen e oksigjenit në trup. Një ndër to është edhe bima e mrekullueshme e rozmarinës, e cila është një burim i mirë vitaminash. Përmban vitamina A dhe C duke përfshirë edhe minerale si magnezi, kalcium dhe zinku. Këto minerale ndihmojnë në forcimin e sistemit imunitar, duke nxjerr jashtë toksinat nga trupi. Jo vetëm për personat që kanë probleme me mushkërit, rozmarina mund të jetë shpëtim edhe për të nxjerr nga organizmi pluhurin dhe ndotjen. Kështu, nëse doni të përmirësoni frymarrjen dhe shëndetin e mushkërive tuaja, mjafton të shtoni konsumimin e kësaj bime aromatike. Mund ta pini si çaj, të bëni masazh në krahror me vajra esencial rozmarine, apo ta konsumoni sa më shpesh në ushqime. Për sytë. Për persona që përjetojnë humbje të shikimit apo ato që quhet degenerimi makular i syrit, rozmarina mund të jetë një ndihmë. Kjo sëmundje prek zakonisht moshat mbi të 50-tat dhe dobëson shikimin gradualisht. Për të ulur rrezikun e prekjes nga kjo sëmundje rekomandohet konsumi sa më i shpeshti kësaj bime të veçantë. Duke qenë e pasur me antioksidantë, rozmarina ndihmon në luftimin e sëmundjeve degenerative të syrit. Për tretjen e mirë, duke qenë e pasur me antioksidantë dhe vitamina, kjo bimë do të ndikojë edhe në tretjen e mirë të ushqimeve. Kujdesuni të shtoni disa fije rozmarin në secilin nga ushqimet tuaja për të përfituar shumë shije dhe shëndet njëkohësisht. Për kujtesë të mirë, ndihmesa që kjo bimë jep për memorjen dhe për qëndrimin e trurit është e paçmueshme. Janë përdorur që në lashtësi si një kur natyrale për shëndetin e mirë të mendjes dhe sot shumë studime e vërtetojnë këtë. Ekspertët thonë se rozmarina mund të përmirësoj memorien deri në 30% nëse konsumohet rregullisht. Kundër depresionit, rozmarina ndihmon edhe në sëmundjet neurologjike, siç janë depresioni, ankthi apo skleroza e shumëfishtë. Mjafton ta konsumoni rregullisht. Largon ujin e tepërt nga trupi. Kjo bimë mund të jetë një shpëtim për persona që kanë tendencën të mbledhin ujin e tepërt brenda në trup. Ndjesitë e fryrës dhe rëndesës ju alargon në rozmarina, prandaj siguroni ta konsumoni sa më shumë çaj rozmarine. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato.
Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.